Ministrëja e Kulturës Mirela Kumbaro ka reaguar pas pak nëjësive të shpreura nga artistë të njohur shqiptar në lidhje me fatin e teatrit komtar, por edhe të ndryshimeve në projekt ligjim për artin. Kumbaro bëri me se janë duke undërmar masat ligjore që vinë si pasoj e kërkesave të artistëve dhe institucioneve kulturore të eksa specifikoi se projekt ligjë është nëzirë në konsultime faqen e ministrisë dhe është dërguar të kaktore dhe grupe të interesit. Kjo të shështje si pasaj ka nevoj për sëqarim pas i ës Ne kemi marrë një njësëm ligjore um, që vjenë si pasoje kërkesave uh, të artistve, po së dëmonës dhe të institucioneve kulturore, jo vetëm qëndrore, por edhe vendore, si që është për shumë të i korqës, me qënëse emi këtu për të kryuar mekanizma që letësojnë organizimin e projekteve kulturore. Përsa i përket procedurës, ne kjo është vetëm drafti i parë, dhe edhe për detyrim ligjor, por edhe për... Uh, bindjen ton, e kemi hedru për konsultim publik, e kemi dërguar të të gjithë kretarët e bashkive, të cilët ne mendojmë që ata përfitojnë nga kjo mekanizëm, sepse nëziten më shumë dhe letësohen në finansimin që bashkin duhet të bëjnë projekteve kulturore në teritorit e tyre, ndërko që sot unë di që ka bashkit të cilat i djegin fondet për kulturën, pikër ishtë sepse nuk dinë si të procedojnë në këtë loj letemi labirinthesh burokratike. Êshtë momenti ku i kemi ftuar të gjithë, që të sugjerojnë qëfar me ndime shka, si mund të bëjmë më mirë, qëfar mund të ndryshojmë nga kjo draft që ne kemi propozuar. Kjo është e që quet periude e konsultimit publik. Në lidhje me ndërtimin e të përfolur skull në vëndin ku është sot teatri komptar, Ministre e Kulturës bëri me dje se janë duke mbaruar punimet për qëndrën e arti të pakëzuar me emrin Turbina, dërsa veçoj se sala aktuale teatri do të vazhdoj të jetë funksionale edhe për trupën e teatrit, por edhe trupat të tjera. Si pas Ministre, së teatri komptar do të vazhdoj të jetë funksional deri në ditën që do të vi projekti, por trupa e ti do të zhvendoset në një mjedis shumë komod dhe një gjëhetil Po mbarojmë punimet, investimet në teatrin ose në qëndrën e re të artit Turbina. Në të cilën ndërtohen dy sala, sala egzistu se teatrit komtarë. Do të vazhdoj të jetë funksionale, edhe për vetë do të vazhdoj të jetë në administrim të tyre, edhe për teatrin, por edhe për trupat të tjera. Pra, përveç salës egzistu se teatrit komtarë, që të do vazhdoj të funksionoj, deri ditën, kur të paracitet projekti përfundimtar i teatrit të rikë komtar që do të ndërtohet në të njëtin vënd. Deri në atë dit, do të vazhdojnë të jenë funksionale të gjitha salat. Të gjitha këto, Ministri e Kulturës Mirela Kumbaro i bëri medien nga Korqa, ku në ambjentet e Universitetit Fanoli i zhvilloj një leksion të apur me studentën në lidhje me projekt ligjën e trashëgimnis kulturore dhe të risive që sjellë këllish në mbrojtjen dhe administrimin e tyre.